Procesi zgjellor i 2017-s është për të marrë shembull për mbarvajtjen pa u shënuar as me vogël incident, por problemet sa i takon higjienës kanë shoqëruar gjatë gjithë kohës komisionet zonale të administrimit të zgjedhjeve në Bashkinë e Shkodrës. Para gjatë dhe pas përfundimit të zgjedhjeve në ambientin e Pallatit të Sportit Çazim Dervishi dhe në palestrat e shkollave, mbeturinat dhe papastërtitë nuk kanë njohur limit. Pamjet nuk kanë nevojë për koment, por kuptohet qartë se të gjitha këto mbeturina i kanë bërë vëzhguesi komisionerët dhe simpatizantët partiak, edhe kjo e mërkuri ka gjetur disa preke në shkodër në gjëndje skandaloze, në një vëzhgjim të kryër, si që dhe shohim nga pamjet, ambjentet e qëndrave të numërimit për jashta janë të të imbushora me kartone dhe mbetjet e shumë duke dëshmuar dhe njëherë kulturën ton, e cila nuk respekton as pak vëndin ku jeton dhe punon. Me sa duke shqiptarët ende janë lartë standarteve për të jetuar si qytetarët e Europës, në mënyrë të papërgjeqma apo jo, qytetarët e të vend, ku të në qëndrat e numërimit të cilat janë shënërua në vend grëmbullime plerash, krasë temperaturave të larta, ambjente të këza janë pushtuar nga pistleku dhe mbeturinat gjatë gjithë procesit gjelor. Ndryshën nga qëprite i situata ndryshon në shkollën Azem Hajdari, si që duket punoj po janë kujdesur që të sistemojnë betjet në përkosha, duket reguar kështu se egzistoj njërës të tilë me kultur dhe qytetari dhe kështu shembol duhet mere të meret e mirë nga gjithë do